Drita ishte fëmija e dytë që gëzoi çiftin ÇOMO Belishova më 19 mars 1958. I ati Maqo ÇOMO ishte ministri I bujqësisë aso kohë, dhe ëma Liri Belishova, një nga gratë më të fuqishme në piramidën e partisë, si antare e byros politike dhe si sekretare e komitetit qendror. E martë, 3 shkurt 1981. Të premten I pata leukocidet 4900. Ndjehem shumë e lodhur, por gjithsesi duhet bëhem e fortë. I nisa kartolin titit për ditëlindje, mbush 25 vjeç, por më thot që do ta festojmë kur shkoj unë. Mbrëm fola edhe me mamin në telefon. Tragedia e shekullit më ra në pjesë, një copës, dhe s'kam si ik. Ka lloj-lloj tragedish që mban globi, sepse erdhën tek unë ato më tragjiket. Por unë dua të jetoj. Sido që të jetë, nuk dua të vdes. 22 vjetët, pranvera, trëndafilat, më bëjnë që me vdekjen të qesh. E hën, 9 shkurt 1981. Dje kam qenë jashtë mase e kuputur. Kam pengesë në frymarrje, nuk ngopem dot me frym dhe pulsim rre shumë shpejt. Edhe oreksim ka ikur fare. Pas 10 ditësh natën duke gëdhirë 19 shkurti 1981. Drita ÇOMO ndroi jetë, pa asnjë nga familjarët pranë, pasi diktatura nuk I lejoj. Rinia e saj e pajetuar u mbyllë në zymtësinë dhe trishtimin e spitalit onkologjik. Ky ishte vetëm epilogu I një jete teje të dhimbshme.